Përshëndetje. Prej disa kohësh po vërehet se disa përdorues të rrjeteve sociale po vazhdojnë të fshihen llogaritë e tyre personale nga këto rrjete sociale. Përgjigjet e dhëna janë, si thua, çarmatosëse dhe të papritura. Fshirja e llogarive bëhet sepse rrjetet sociale të njohura si Instagrami apo dhe të tjera ndikojnë negativisht në psikologjinë e tyre dhe kontribuojnë në krijimin e simptomave depresive. Presioni për të marrë foton e duhur, me filtrin e duhur, me veshin e duhur, në vendin e duhur, me njerëzit e duhur, tani konsiderohet nga shumë njerëz si diçka tepër urgjente. Brenda rrjeteve sociale, njerëzit janë mësuar të projektojnë vetëm veten e tyre më të mirë, megjithëse jo reale, në profilet e tyre, në një përpjekje për të përmirësuar psikologjinë e tyre. Pavarësisht nëse është bërë me vetdije apo jo, çdo ditë harxohet shumë kohë në përpjekje për të krijuar identitetin digital. Krijimi i këtij imazhi alternativ të vetes njerëzore varet kryesisht nga mënyra se si të tjerët projektojnë veten në të njëjtin kontekst. Nëse të gjithë projektojnë një vete të rreme në rrjetet sociale, çfarë ndodh në të vërtetë? Çfarë? Është ajo që quhet depresioni buzëqeshur. Është një term që përdoret për të përshkruar njerëzit që vuajnë nga depresioni, por që nuk është i dukshëm. Po jap një shembull, në Amerikë ishte 6.7% e popullsisë mbi moshën 18 vjeç, e cila vuan nga depresioni madhor dhe është shkaku kryesor i paaftësisë së grupit moshave nga 15 deri në 44 vjeç. Një person me depresion të buzëqeshur. Është e vështirë të tregoj se është në depresion. Duke u ndier boshte e pasigur brenda, ai mban maskën e një personi të lumtur, shihet gjithmonë i buzëqeshur, sepse ka frikë se si do ta gjykojnë të tjerët rreth tij. Por jo vetëm që mund të flasë me njerëzit, por shpesh është personi më aktiv në një grup, dhe gjithmonë mund të gjej diçka për të bërë shaka, ose për të qeshur. Kujdes, se ky është depresioni buzëqeshur. Rrjetet sociale japin një këndvështrim interesant për ndërtimin e vetes ideale dhe se si ky ndërtim ndikon në ekuilibrin psikologjik të personit, pra vetja ideale është vetja që ne aspirojmë të jemi. Imazhi ynë për vete është personi që në vërtet jemi bazuar në veprimet, sjelljet, në zakonet që kemi bërë deri më tani. Si pas teorisë së personalitetit të Charles Rogers, çdo njeri, çdo qenie njerëzore, zotron një instinkt bazë për të përmirësuar veten dhe për të arritur potencialin e tij të plotë. Në mënyrë të ngjashme, edhe Abraham Maslow, që e njihni nga piramida e Maslow, kam folur në një video tjetër për të, e quan këtë arritje të vet aktualizimit, që është majt piramidës. Ai beson se kjo gjendje arrihet kur uni ideal dhe vetë imazhi i individit pajtohen me njëri tjetri. Ai person atëherë duhet të konsiderohet një person plotësisht funksional. Çdo qenie njerëzore ka një zë të brendshëm kritik. Është një dinamik që ekziston brenda çdo personi që ofron një filtr negativ përmes të cilit ata shikojnë jetën e tyre. Besohet se ky Z është krijuar në një moshë të re, në kohë stresi apo traume. Rrjetet sociale nuk janë vetëm një zakonisht të njohura, por dhe një aktivitet në të cilën përdorusi me zi presin të marrin pjesë. Jo të gjithë rrjetet sociale janë si Facebook dhe Instagram. Për shembull, LinkedIn, profili biznesit virtual i krijuar nga përdorusit se po subvencion shpejt atë rezument tradicionale të CV-së printuar. Kushdo që kërkon punë përmes këtij mediumi, shumë shpesh do të shoh punë që këmbgulin, që kandidati të ketë një prezencë të fortë në mediat sociale. Tjetër historia jo. Ky fenomen është një version i prekshëm i konceptit të Charles Rogers për veten ideale. Çdo përdorues ka një personazh të përgjithshëm psikologjik që ai e ëndron dhe e depoziton në universin e hapësirës
kibernetike bazuar në personin që dëshiron të jetë, dhe më rëndësishme bazuar në personin që dëshirojnë të shohin të tjerët. Gjithashtu, lidhja e mësipërme fortifton se depresioni është një sëmundje komplekse, me faktor biosocial dhe psikologjik më të shpesh. Kjo do të thotë, një grup faktorësh janë përgjegjës për pamjen e ti dhe nuk fokusohet vetëm në funksionin e trurit ose në historinë personale. Një faktor përgjegjës për shkallën e lartë të simptomave të depresionit të raportuar në rrjetet sociale është mungesa e koherencës midis vetes ideale, kibernetike të njerëzve dhe imazhit të tyre personal. Dëshirat që përdoruesit e tjerë të shohin element pozitiv, të përdoruesit e detyron atë të heshtë problemet e tij dhe tani ai nuk e ka idenë se si të shpreh trazirat e tij të brendshme pa e ndjerë se do ta psoj këtë si një disfat sociale. Për arsye të qarta, njerëzit nuk reklamojnë tiparet e tyre negative në profilet e tyre sociale, por postojnë imazhe që i përkadhelin qefin e tyre. Për shkak të kësaj mënyre, strikte dhe kontrolluese të përdorimit të rrjeteve sociale, supozohet se përdoruesit e tjerë gjykojnë sjelljen dhe imazhet e të tjerëve. Kështu që është e zakonshme të mendohet se jeta e njerëzve të tjerë është shumë më e mirë se jona. Ajo që është e rëndësishme të mbani mend është se edhe ata mbajnë maska, ashtu siç bëjnë të gjithë të tjerë. Në mënyrë indikative, renditen disa mënyra që parandalojnë simptomat e melankolisë dhe madje dhe të humorit depresiv që lidhen me përdorimin e rrjeteve sociale dhe forcojnë psikologjinë e njerëzve. E para, shkëputja nga teknologjia dhe llogaritë e medjave sociale çdo ditë dhe për disa orë. Kur përballet me fyerje përmes bisedave me përdoruesit të rrjeteve sociale, duhet të përballet me mendimet negative dhe të vërë në dyshim origjinën dhe forcën e tyre. Shkletimi për një orë të gjatë, qëndrimi për një orë të gjatë në rrjetet sociale, në kohë mërzie, duhet të shoqërohet me diçka tjetër që do të shpërqendroj përdoruesin, si një libër apo si një aplikacion argëtimi në telefon. Pra, kujdes nga rrjetet sociale. Me orët që kaloni aty, çfarë shikoni dhe sa keq ndiheni pas e keni përdorur rrjetet sociale. Nuk janë vetëm të rinjtë, nuk janë vetëm moshat e mesme. Ka dhe mjaft mosha të treta që rrin gjithë ditën në rrjetet sociale. Dhe pastaj kemi ato simptomat e padëshirueshme, të cilat ju çojnë në ankth të vazhdueshëm, madje dhe në depresion. Miq, këto do të thosha në këtë video, ju falenderoj për vëmendjen, dhe nëse u pëlqeu, mund të bëni dhe komentet tuaja, por mos harroni të bëni subscribe për të marrë videot e reaksionet her pas herë në kanalin tim, dhe në videon tjetër, mirë të takofshim.